Ministri grek i mbrojtjes Panos Kamenos nuk resh të kërcënuar i Shqipërinë, por edhe Turqinë. Duke folur nga garnizoni ushtarak kufitar në Moliv Doske Pasti, në Epir, në kufi me Shqipërinë, Kamenos tha se shteti grek nuk mund të pranoj sfida dhe referenca që ndikojnë në historinë dhe të drejtën ndërkombëtare. Deklaratë e fundit të bëra nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama janë disa sajesa që s'kanë lidhje me historinë dhe që na sjellin përsëri në kujtesën tonë bashkëpunëtorët e nazistëve. Ata ishin humbës në luftë. Ne nuk do të pranojmë sfida të tilla dhe nuk do të pranojmë raporte të tilla, të cilat dëmtojnë historinë dhe të drejtën ndërkombëtare. Më i ashpër, ministri grek i mbrojtjes ishte me presidentin turk Erdogan pas kërkesës së këtij të fundit për shfuqizimin e traktatit të Lozanës. Apo do të thonë se lloj kanë menima. Dua t'i dërgoj nga këtu një mesazh të gjithë atyre që guxojnë të sfidojnë traktatet ndërkombëtare me deklarata provokuese. Turqia me deklaratat e saj të përsëritura po përpiqet të minojë klimën politike. Përgjigjja jonë është sipas të drejtës ndërkombëtare duke mbrojtur suverenitetin kombëtar të vendit. Në mënyrë të vazhdueshme, Kamenos është shprehur me gjuhë kërcënuese ndaj Shqipërisë, duke përmendur edhe forcën e ushtrisë greke.